Okej, okay, ndërkohë që jemi akoma në lidhje me shtëpinë, shohim pak tabelën ne këtu në studio pa përmendur emra. Dhe me sa kuptojmë, për shkak të barazimit të votave, do të shkojnë në televotin 8 banor. Atëherë, jemi në lidhje me të gjithë, jeni të gjithë në dhomën e ndenjes, apo jo? Po. Publikun e kanë lajmëruar pak më herët, televotimi kësaj here për shkak të këtyre nominimeve do të ndahet në dy faza. Faza e parë fillon nga sot deri të martën, me pyetjen kë doni të shpëtoni. Faza e dytë është nga e marta deri të shtunën e ardhshme, me pyetjen prap kë doni të shpëtoni. Të martën do të ngelin dyshja me më pak vota, dhe televotimi nga e marta deri të shtunën do të jetë kok më kok. Kini parasysh që përsa ko pyetja është kë doni të shpëtoni, votat që meren për secilin nga ju nga sot deri të martën do të bashkohen me ato që do të meren nga e marta deri të shtunën tjetër në rast se jeni në dy më pak të votuarit nga publiku. Se dinë se jam i qartë, më thoni nëse ka ndonjëri në një pyetje? Po, shumë i qartë. Okej. Okay. Atëherë, në televotim shkojnë Liam, Egla, Francesca, Eriola, Meritoni, Jetmiri, Romeo dhe Lidi. Në këto çaste, hapim zyrtarisht televotimin. Rikujtoj edhe njëherë që pyetja është kë doni të shpëtoni. Mbyllim lidhjen me shtëpinë dhe nëse mundeni regjia më kaloni edhe njëherë tabelën për të bërë një arsyetim me Orin dhe Arbrin. Pra, Roza, Graciano, Juli dhe Heidi nuk janë këtë javë në televotim, që i bie që deri të shtunën që vjen është e sigur që ata do të qëndrojnë nëse nuk bëjnë do një vepër për zarfë të zi, është e sigur që do të qëndrojnë. Se për nuk i dihet, me këtë Big Brother ai shumë zarfat zinje dhe dhomat bardha që kemi parë, kush e di çfarë po ndodh. Por, këto janë, Liami, Egla, Francesca, Eriola, Meritoni, Jetmiri, Romeo, Lidi. Kush, se shumë e rëndësishme të themi, një përkimi i, nuk e di, Big Brother i nuk ka sinjalizuar për atë që Heidi tha ishte batut, nuk është e vërtet, por votimi dhe arsyetimi për Liami dhe Jetmiri në rastin e të dyve ishte i njëjtë, nuk dinë se kanë diskutuar, por përsa ko Big Brother i nuk ka sinjalizuar, po situata është e përbashkët, ka sens. Qiftet, do më thënë, ne gjenë e moment që... Në një moment, po, moment për të marrë vesh, për shkel një sy, një kështu. Megjithatë nuk është, nuk është e çuditshme, është krejt normale për ta që të nominoj. Po tani, kush rrezikon nga ata që shikonin? Një emër do t'i di shtunën që vjen? Jo, jo më. Edhe më shumë se një, se janë 8 veta. Kush është dyshja? Për mua janë disa për të cilët janë në garë, domethënë për të dalë. Është Liami, është Lidi, është Eriola, domethënë i shoh këto të tre shumë të rrezikuar. Liami, Lidi, Eriola, po interesante. Do ndroja Eriolën me Franceskën. Do me thënë Liam, Francesca, Liam, Lidi dhe në base si një nga Eriola ose Francesca. Më të rezikuari që dalin kokë në kokë pasaj të martën, për të parë që farë ndodhë dhe në fund. I vetëm të them që me këtë loj televotimi, na presin në net pa gjumë, sepse jam i bindur që mes Romeos dhe Meritonit nuk do të ketë një qast qetsie, Egla është në televotim me Francescën dhe Eriolën, kështu që Lëmsh e li deri të martën, votoni kë doni të shpëtoni. Kthehemi pas pak.